me qenë që është kështu, tani momenti, kohori, zhjire Zotit Thaçi, nuk përkon me të gjitha ta parametra që ishtë dasht në u bashkurët, dikuj që ditë me qenë prezident i venit. Pra kemi të bojë me njerim që është identifiku si i til, si në gjithë, si shkaktar, si njerim nga kontribuës të krizës, e polarizimit në shoshni, prej atëra aty në vleshimeve se si e kemi gjendin si korupcion e vështirësi tjera, tani edhe të problemet se vendi ka hyrë një krizë thellë, që shumë ma pak me rëndësi është ka e gjonë ato se shka po e gjonë vendin. Realisht këj propozimi jemë që mu zhja direkt prezidenti, një farënyrë është një mes, unë nuk përëm vetëm, si të zonë në shkëmë thonë që i zëti tha që s'ka drejt me kandidu për prezident, i zhjithu direkt ose nuk e kam kërku këte, që ata vetëm një gjukatë me i të ndalë drejtën në kandidim, të zonë. Për këtë arsye, i shkon shuma e dobishme për Kosovën, ajnë mos me shku rrugës parlamentit. Pra, prezidenti i zhjithu në një vend që është në krizë, i zhjithu, nëse zhjithu që nuk pesoj që i ka me u zhjithu, po nëse zhjithu, imaginoni, zhjithu në një salë alternative, se ato metodat tradicionale të kundështimit vazhdojnë në parlament, nuk ka ndryshim, skenari është aty, jemi në vazhdimësi këto tema. E Merkuri është të mendume si dita e balafacimit të quja ashtu. Kër pikrish në ditën e vendosjes për Republikën qytetarë, kërkojnë logaridhanje. E numri i njerëzve do të jetë i madhë. Ky numër nuk është më i pa përthellshëm. Pra nuk ka si mos mu përthill më atutje. Kine e parasysh, do vënë është një situatë e reje prej asaj dite, si do të vazhdojmë të zhomë një presion publik ose qytetar, endë së kemi kështu vendimet marrë ose qartësi, po do të jetë e pa mujshme mos me përthill 17 shkutin, këta do të me e ditë.